Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Ndahet nga jeta doktoresh Vlora Ukimeraj. Doktoresh Vlora Ukimeraj përfundoi studimet për mjekësi të përgjithshme në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Tiranës, ndërsa në vitin 2012 kreu provimin specialistik dhe fitoi titullin e mjekut specialist nga Lëmia e Neonatologjisë. Doktoresha Ukimeraj u shërbeu për vite me radhë fëmijëve të qytetit të Prizrenit, Oda e Mjekëve të Kosovës, i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjarëve, miqve dhe kolegëve të saj. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.